Key of Lecce, Milot, një simbol universal në zëmër të Akademisë së Arteve të Lecces, në qytetin e Gurit të Artë, ku drita e mesdhejut për këdhel fasadat baroke dhe historia takohet çdo ditë me të ardhmen vepra monumentale. Chelsea i Lecces, si artistit shqiptaro-amerikan Alfred Mirashi Milot, do të gjej vendin e saj të përhershëm në oborin e Akademisë së Arteve të Bukura të Lecces, realizuar me çelik inox korten me përmasa 260, 110 dhe 100 cm, me peshë 700 kg. Kjo skulpturë nuk është thjesht objekt artistik, ajo është metafore hapjes së dijes dhe dialogut, një çelës që nuk kap një derë të vetme, por horizonte. Në kurimin e profesorit Massimo Guastella, vepra vendoset në një hapësirë ku çdo ditë lindin ide të reja, ku studentët kërkojnë gjuhë të reja shprehje dhe ku arti bëhet urë mes brezave. La Chiave di Lecce bëhet kështu një pikë takimi mes memorisë dhe vizionit.